takimet e mbylluna e pava ditë, po shfrytëzohen nga pala tjetër, mi nxjerr 2-3 fjali, edhe mu marr opinioni me te, edhe tash mu qel Facebookat, e ka vlla, se ka vlla, më tha vlla, se thash vlla, edhe po humb serioziteti i takimeve. Qeveria të ullet me ne, ta gjej guximin që takimit jetë i hapur para medjave, edhe pse kishte nga pala tjetër që e terë përmbajtja e takimit, mos arritja asni rezultati për shkak të barikadimit të qeveris, ata u munduan që opinionit t'i hedhe një fjali dy, dhe është ironike në shekullin 21, ta detyrosh popullin të mirët, a i kam thënë, as i kam thënë vla, dhe unë i kam thënë për në kuptimin më të mirë dhe i kam thënë kuadrët tekstit, e jo ta nxjerr një fjali, sepse po të nxjerr një fjali të tilla nga takimet, se qeveria vërtet është serioze, nuk është koha e talljeve me fjalin vla apo me mua, po është koha ku qeveria duhet veproj. Qelësi i situatës është të qeveria. Unë do të insistoj nëse ndonë një takim, që në takimin e rallës, urej që të ndohë sa më shpejt, takimit jetë i hapur dhe tjenë të pranishme mediat e nderuar të Republikës Kosovës, me të vetëmi qëllim, sepse ne nuk kemi asë gjithë të fshedhim ka qytetarët, e urej që asë pala tjetër, por për mes medjave, bartjes se përmbajtjes nga i takim, opinioni sakt e mirë do të dinte kush e ka seriosisht angazhimin që të dalim nga kjo situatë, e kush është duke e përdur situatën për të fajsuar palën tjetër. Pra qytetarë e Kosovës me një takim eventual të hapur, do të mësonin të vërtit.